kjo për sa I përket, ndërsa dhoma, si që thatë dhe juve, Durrësi ka kohë që funksionon me flas për sistemin hotelier, sepse ka dhe dhoma për sa që dalin me çelësa në dorë, po ato janë të pagët dhe pikërisht ato janë habitati I turistave që vinë me bukë me vete, që shtonë Durrës dhe që nuk janë të dashur për këtë, pra, këto nga darrojnë turistin kosovar, që është më I prirur tjetë një turist që vjen me hargjimet e vete në një farmacë, pra vajnë e gatimit e një pjesë ushqimeve marrin me vete dhe këto janë pjesë e këtyre që dalin me çelësa në dorë dhe që nuk janë të pranueshëm. Ky mund të jetë bullgar, mund të jetë çek. Që pse vjen me këtë mënyrë, pra nuk është I pranueshëm. Dhe këto ngatarrojnë ata. Unë dëgjova çik atë që I thoshit juve profesorin në Kosovë që thotë ka një politikë që jugu sidomos me ato plazhet të largojë atë Kjo nuk qëndron, sepse nuk kemi dy menu neve, dy standarde. Çmimet janë njëra, kush ka lekë shkon atje ku është më shtret. Kush nuk ka do shkojë të gjej atë që është më lirë. Kjo është nga xhepi. Okay. Para nuk ka se ato bëjnë diferencime, kjo nuk ndodhi herë. Ndurës jo, po nuk më merr mendje as andaj. Okay. Ne rrezojmë këtë edhe si tesë ndurës. Tash dalim ke kjo tjetër. Këto 2-3 ditët e fundit, sepse që filloi edhe Dopio Corso tragedia sepse rritet numri dhe çtunën e dielën filloi kulmon edhe vim pambarimisht, jo vetëm shqiptar Shqipëri, por shqiptar Kosovë, që nëse vin për shembull 5-6000, 10000 në ditë, 70% e tyre kthehen turistë, sepse shkojnë e bëjnë plazhe në plazhe të ndryshme të vendit dhe që do të arrisin numrin e tyre patjetër. Kështu, po flas për këto të Durrësit. Durrësi e fillon plazhin ke gjyrë Lalsit, pra ke Rodonën dhe mbaron tek derdhi e Projta Gajt në kufijën e Golemit, I bie 43 kilometra, dhe është shumë I hapur. Dhe në pjesën dërmuese të tyre, këto ditë ka qenë plot me pushues. Dhe hotelet, me cilën e patëm komunikime me menaxherët e tyre, thonë që ka turistë, sidomos nga vendet e lindjes, Ukrainas, Çek, Polak, Hungarez, Malazez, Rus, Kosovar, janë shtu targët e Kosovës sa dush në Durrës, gjatë tyre 2-3 ditëve të fundit, pra janë të pranishme dhe këtu ata janë tash do të them dhe një element tjetër që në qoftë se Durrësi ka 104 hotele të regjistruara, një 30-40 prej tyre kanë pronar kosovar. Ja. Tërëshëm që janë vendosur në Durrës pas viteve 90. Dhe kështu ata nuk besoj se luajnë me këto lloj shifrash kundrejt njerëzve të tyre në Kosovë. Kështu që qartë. Nuk flasim për një sjellje të keqe, mund të flasim për mangësi të karaktereve të ndryshme, të llojeve të ndryshme, sepse ne me vend zhvillim dhe turizmin e kemi në zhvillim, okay. Por punësimi nga vitin vit djedhë, dhe po të shohësh plazhet, po dalë çik për te Durrësit, Velipojës, Shëngjinit, kanë bërë hapa të jashtëzakonshëm, janë plazhe shumë bukura, nuk janë jashtë asnjëherë më të bukura se këne. Pastaj shërbimi njëri me njëri, këtu të shohim pastaj se si do ta përmirësojmë që edhe të arrijmë standardet e vendeve më zhvilluara se neve në këtë aspekt. Urdhëro.